Të nderuar të pranishëm në këtë xhami, Allahun Dhul Gjelal e falënderojmë, atë e madhërojmë dhe për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun e falënderojmë për begatit e tija të shumëta dhe të panumërta me të cilat Allahu Dhul Gjelal vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahu Dhul Gjelal i cili është një parivar dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vulosi vargun e pejgamberis. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pastër të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe të sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ecin hapat e tyre deri ditën e kiametit. Pastaj falëndrojmë hoxhallart të nderuar që e kanë bë aktivitetin dhe angazhimin e tyre dhe kanë dhënë mundin në kohra të vështira, në kohra kur fjala Allahu Dhul Gjelal ka qenë shumë vështirë të thuat dhe të përhapet, andaj e lusim Allahu Dhul Gjelal të shpërblen me shpërblimet e tij të shumta në dynjë dhe në ahiret. Falënderojmë Këshillën e Bashkisë Islame të Ferizajit me kryetarin dhe hoxhallart që angazhohen për ta mbajtur këtë fe të gjallë, për ta ushqyer këtë popull me porositë e Allahut Dhul Gjelal dhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ju falënderojmë edhe juve të nderuar xhamat të gjithve, atyre që janë të Ferizajit edhe atyre që janë të rëthinës dhe vendeve tjera, duke e lutë Allahun Dhul Gjelal për çdo hap që keni bërë, për çdo angazhim që keni bërë, për çdo lodhje që keni marrë, që është shpërblen dhe të vapaguan me të mirët e ti në dunja dhe në ahiret. Titulli i temës për të cilën do të flasim sot në këto çaste dhe momente që kemi në disponim, siç është edhe paralajmëruar, është turpi i vërtet. Respektivisht është koment i një hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, më lejoni para se të filloj me atë që kam përgatit e në kasë për ju, të farëndoj Allahun Dhul Gjelal dhe të shprej gëzimin tim me këtë numër të madhë të pranishëm në këtë xhami. Dhe kjo është një dëshmi konkrete, një dëshmi praktike se kjo fe nuk ndalet kur, se kjo fe ka depërtuar në zemrën dhe mendjen e bijve dhe bijave tona, se kjo fe ka kush kujdeset për te, se këtë fe e duan rinia e këtij popullit dhe ardhmëria e kësaj feje është e shëndritshme dhe ka perspektivë në këtë popull. Na të rritë sidomos shpeshere mërzitemi prej sulmeve të vazhdueshme, prej qarqeve islamofobe dhe shkrimeve të ndryshme në gazetat e përditshme, dhe shpeshere mërzitemi dhe mendojmë se a thuvall ata me këto sulme do të ndërpresin hovin e islamit, zgjerimin dhe depërtimin e kësaj feje në shtëpia dhe familjet tona. Mirë po, tjeni të bindur se ju jeni argumenti më i mirë se kjo fe ka për të jetuar ditë lumtur në këtë vend dhe këtë popull, se kjo është caktimi i Allahut Dhul Gjelal për këtë vend dhe për këtë popull, dhe interesimi i jon për ta mësuar këtë fe, për ta jetuar këtë fe, për ta praktikuar këtë fe dhe për t'i thirrur të tjerët në këtë fe është dëshmi gjithashtu konkrete se
nuk do të largohet kjo fe nga ky popull. Po të kishte qenë caktim, largimi i kësaj fe nga ky popull do të largohej në kohën e komunizmit, kur kishte orvatja dhe tentativa të shumta të vazhdueshme të egra të vrazhda për të larguar islamin nga ky popull, por elhamdulillah u ballafaquan me të gjitha represionet, shtypjet, komplotet, organizimet, dhe në fund nga dhënjej kjo fe mbeti e gjallë dhe tani është duke u zgjeru me ndihmën dhe përkrahjen e Allahu Dhul-Gjelal. Pastaj me mundin dhe kontributin e hoxhallarëve të shumë në vendet tona, pastaj edhe me mundin e madh të aktivistave islam, të rinis islame se cili në qytetin dhe fshatin e ti. Allahu ish përblev të gjithë me të mirat e tia, u dhasht elan dhe energji, u dhasht syqelësi dhe urësi, u dhasht mira dhe bereqete, dhe vazhdoft kjo elan dhe kjo energji me këto të mira dhe kontribute, aqë sa do të kemi gjallë dhe aqë sa do të kemi mundësi. Turpi i vërtet është një virtyt të cilin e marim nga burimi i urtësive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mes tjerave dhe pe gjërave kryesore të cilat na i ka mësu ka qenë edhe përsosja e moralit, përsosja e virtyteve morale për të cilin ka nevojë secili njeri. Ua kam thënë në shumë mexhlise, në shumë takime dhe ligjërata, nëse akideja besimi është bërthama e fes islame, është esenca e fes islame, akhlaki edukata është ambalazha e fes islame. Dhe për këtë shkak, nëse një njeri e ka një mal të shtrenjtë dhe të çmueshëm dhe të mirë, por nuk kujdeset që ambalazhën t'ja bën të mirë në nivelin e kualitetit të mallit që ka mbrenda, shumë njerëz nuk din të shmojnë dhe të vlerësojnë si duhet. Dhe ne muslimanat, bartësit e këti besimi, bartësit e kësaj akideja, bartësit e këtyre parimeve gjigante madhështore që i ofron feja islame, shpesh herë në munges të ambalazhës, në munges të ambalazhës së mirë, bëjmë shkak që të largojmë njerëzit nga kjo fe, nga këto parime gjigante dhe madhështore. Dhe për këtë shkak, ashtu si kur se kujdesemi për bërthamën, besimin e shëndosh islam, dhe adhurimet e mëdha që në emëson kjo fe, po me të njëtën kujdes, duhet kujdesemi edhe për ambalazhën, duhet kujdesemi edhe për moralin, edhe për akhlakin, edhe për edukatën dhe sjelljen tonë. E pa dyshim se në atë gjerdan të virtyteve dhe vlerave të larta morale, zën një vend të rëndësishëm edhe turpi. Zën vend të rëndësishëm edhe kjo edukat, edhe kjo vlerë, për të cilën duhet vazhdimisht të flasim edhe duhet të stolisemi me te, e të në bëhet pjesë përbërse edukatës tonë. E përshkuanin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thonin, njeriu që kishte turp të madh, ma shumë se sa kishte turp një vajzë beqare në dhomën e saj në natën e parë të martesës e saj. Pra shikoni çfarë turpi të madh ka një vajzë, aq më shumë kishte turp pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në jetën e përditshme për treguar praktikisht atë me të cilin e lavdronte Allahu Dhul Gjelal kur thonte në Kur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, me të vërtet ti o Muhammed e ke akhlakin, virtytet morale më të larta të mundshme në mesin e njerëzimit. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht thoshte, inma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, me të vërtet Allahu më ka dërguar që të përsosi virtytet morale tek njerëzimi. Pra me islamin, me mësimet e Kur'anit dhe mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u mbyll sistemi i vlerave morale, u përkryje ajo, u përmbushën ato, dhe ne kemi nevojë të mësojmë ato,
të stodisimi me to, të praktikojmë njëtën ton dhe të bëhet pjesë e shprehive dhe zakoneve tona në komunikimin mes nesh, fillimisht pastaj edhe në komunikimin me të tjerët përreth nesh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, të cilin e regjistron Imam Tirmidhiu dhe Imam Ahmedi dhe të tjerët, për të cilin hadith ulemat e hadithit kanë thënë se e ka kategorinë e hadithit hasan, thot: një ditë për ditëve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të pranishmive që ishin afër ti u tha: istahyu min Allahi haqqa al-haya, keni turp të vërtet pre Allahu dhul gjelal. Sahabët e panishëm në këtë mejlis tham: inna le nëstahji walhamdulillah, ne keni turp dhe për këtë gjë e fandrejmë Allahu dhul gjelal. Pa nuk kemi njerës që s'kemi turp, por edhe na turprohemi prej gabimeve edhe gjunaheve. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dha një sharrim të ri, u dha një definicion të ri për turpin, të cilin e sunonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur tha: istahyu min Allahi haqqa al-haya, keni turp të vërtet kashi Allahu dhul jalal. Dhe u tha: leysa dhak, nuk është kjo ajo që synoj me këtë hadith, por walakin al-istihau min Allahi haqqa al-haya, për të kesh turpin e vërtet pre Allahu dhul jalal, do me thonë en tahfa dhe rëse wa ma wa, të ruash kokën dhe qka mbrenda, wa tahfa dhe lbatne wa ma hawa, të ruash barkun dhe gjera që i ka mbrenda, wa litet kura lmaute wa lbila, kujtosh vdekin dhe shkatrimin, wa men erad el akhira, të rekezinet e dunja, dhe aj që synon akhiretin i braktis stolit e dunjas, fe men faale dhalike, faqat istahya min Allahi haqqa al-haya, ai që këto gjëra i vepron është turpëruar me të vërtet karshi Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra shikoni, i dha një konotacion tjetër turpit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sqarimin e tij, dhe i futi mbrenda turpit një kompleks të vlerave, një tërësi të vlerave për të cilat kemi nevojë vazhdimisht të themi, të flasim dhe të thrasim në ta. Para se me fillu, para se me vazhdu sharimin e këti hadithit, dëshoj të ndalëm një pik që ka të bën me historin e hadithit në lidhje me mu. Për e të par, këtë hadith e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kam dëgjuar nga hoxha jon i nderuar i madh, i cili është me origjin nga Kosova dhe që ka jetuar në Sham dhe në Siri, dhe që ka ndruar jetë para disa viteve, ajo Sheikh Abdulkadir Arnauti rahimahullahu ta'ala, i cili e kishte zakon dhe shprehi që këtë hadith në shumë tubime ta përsërit dhe ta komenton dhe ta shqaron para xhamatit e pranishëm, dhe e shpizim rasi që të lusim Allahu dhu gjelal që ulemat e tonë të gjithë e konkretisht Sheikhun Abdulkadir Arnautin ta shpërblen me shpërblimet e tia dhe ta mundson që të arin firdosin e lartë në gjennet insha Allahu Teala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi se një virtyt i lartë, të cilën duhet ta kemi ne besimtarë, që ka turpi. Dhe sigurisht se kur përmendet turpi ju kujtohet hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: inna mimma adraka an-nasu min kelamin nubuwati idha lem të stahji fesna ma shet. Prej fjalve që janë trashëgu brez pas brezi nga pejgambert e mëhershëm është që nëse s'ki e turp, bën çka dush. Dhe ulemat kër e kanë komentu këtë hadith kanë thonë: çka është kuptimi bën çka dush? A është kjo kërcnim? A është veç lajmërim? Shumica ulemave kanë thonë se kjo është kërcnim për atë njeri që s'ka turp, se njeriu që s'ka turp futet laknave, zhytet në mëkate dhe në gabime dhe rëshqet në sjellën e tij dhe i bën dëm vetes dhe i bën dëm rrethit ku ai gjendet, jeton edhe vepron. Andaj nuk është qëllimi hadithit se bën çka dush, se për ty domoshta nuk ka ngarkesa, nuk ka ndëshkime dhe nuk ka llogari,
për shkërcnim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se njeriu pa turp mundet me bë gabime të shumta të lloj-llojshme dhe andaj ka nevojë që turpnohet edhe mos zhytet në gjunohe edhe në gabime për të cilat domethënë ka mundësi secili prej nesh me i bë. Turpi është një vlerë morale e cila e detyron njeriu të largohet nga çdo gjë e shëmtuar dhe insiston që ta bën çdo gjë me vlerë. Turpi e largon njeriu nga çdo vepër e mangut dhe insiston që njeriu të bën vlera të plota. Shikoni, një e minjevës dhe mangësia është pjesë përbërës e jona, por kur stolisemi me vlerën e turpit, atëherë na mundohemi t'i përsosim vlera tona ma aqë sa mundemi dhe ma aqë sa dim. Edhe kjo është një porosi e madhe e islamit, që duhet se cili penesh ta gdhend në mendjen dhe zemrën e ti dhe të mundohet ta praktikon vazhdimisht në të gjitha veprimet e tia. Ajo është që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amala ahadukum amalan an yutqinahu. Allahu don që kur dikush për juve e bën një vepër ta përsos atë. Pra, do të jetë edukat dhe kultura jona përsosja e ibadeteve tona, përsosja e diturive tona, përsosja e zanateve tona, përsosja e shkollimit ton, përsosja e angazhimeve tona, përsosja e thirrjes në fe. Pra çdo aktivitet që e bëjmë, të mundohemi ta përsosim atë, ta bëjmë në mënyrën më të mirë të mundshme në suazat njerëzore. E them këtë sepse shpeshherë ballafaqohemi me ne veten tonë, po edhe me xhamatin tonë, që nisin iniciativa të mirëfillta, iniciativa të mira, iniciativa të duhura, por i bëjnë shkele shto. I bëjnë në mënyrë si përfaqësore. Nuk ja japin hakun dhe nuk mundohen ti përsosin ato. Dhe lidhe me këtë, më kujtohet rasti nga koha e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili një ditë për ditëve para një beteje e nxori shpatën e tij dhe tha, a ka burr që e merr këtë shpatë dhe e jep hakun asaj. Shumica e sahabëve ishin trima, ishin burra, por kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a ka burr që e merr këtë shpatë dhe e jep hakun, ata hezituan, ata u ndalën, ata nguruan se ishte një amanet i madh. E u ngrit në mesin e tyre Ebu Dujan radhiyallahu anhu dhe tha, un do ta marr këtë shpatë dhe do t'ja jap hakun asaj. Dhe e mori shpatën dhe me të vërtet t'ja dha hakun dhe tregoi heroizmin e tij dhe trimrinë e tij të rrallë që kishte Ebu Dujana. Ja. Kështu neve ne kalon amanet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë fe. Ne kalon këtë Kur'an dhe Sunet të tij, andaj të gjithë na kur ta marrim përsipër për hapjen e këtij amanetit, t'ja japim hakun ashtu si duhet, ta të regojmë dhe përhapin në mënyrën më kualitative të mundshme, që tjetë nga dhimtare dhe fituese në dunja, dhe pasaj të bëhet sebeb kjo angazhimi joni për të fituar rahmetin e Allahut ditën kur dalim para Allahut Dhul Gjelal. Normalisht se në kategoritë e turpit, pika e parë që duhet të turpnojmë të gjithë na, është turpi prej Allahut Subhanehu ve Teala. Kemi turp pre Allahut që mos na shef Allahu aty ku na ka ndalu me qenë. Mos na shef Allahu në ato vende që s'është i kënaqur të na shef në to. Të mos gjindemi aty ku fitojmë hidrimin dhe mbledhosen e Allahut Subhanahu wa Taala. Turpi pre Allahut do të thotë që vazhdimisht jemi të vetëdijshëm se Allahu na mbikëqyr dhe Allahu është me ne dhe Allahu i kontrollon veprimet tona. Pra turpi i vërtet ka shi Allahut na shtin apo na ngrit në kategorinë e asaj që ka thonë en ta'bud Allah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak ta adhurosh Allahun sikur se e sheh ti atë edhe pse ti nuk e sheh Allahun, Allahu sheh ty. Pra friga turpi për Allahut Dhul Gjelal të mundson që ti ruash të gjitha gjymtyrët e tuaja prej shfrytëzimit të tyre në gjëra që Allahu është hidhruar apo Allahu i ka ndaluar. Pra nuk i shfrytëzon gjymtyrët tyre jashtë kornizave për të cilat i ka krijuar Allahu ato.
Andaj, syri jot nuk shikon haram, veshi jot nuk dëgjon haram, dora jote nuk prek haram, gjua jote nuk thot haram, të mirat, groja jote nuk ushqehet me haram, të mirat që ka thënë Allahu nuk e shfryzon për të bërë harame dhe për të jetuar Allahun subhanahu wa taala. Pra, gjatë tërë jetës, vazhdimisht në çdo gjendje dhe çdo çast, e kujton Allahun, mundohesh me të mirat që ka thënë Allahu të fitosh dunjon dhe ahiretin dhe nuk mashtrohesh prej mashtrimeve, stolive të kësaj bote. Për këtë shkak, njeriu i cili ka turp të vërtet, ka shi Allahu subhanahu wa taala, e ndjen vazhdimisht afërsinë e Allahut tek ai. Edhe kjo është një kategori e lartë e turpit që duhet ta ketë njeriu, ka shi Allahu subhanahu wa taala. Ta ndjen njeriu praninë e Allahut me të. Ulemat kanë thonë se prania e Allahut me njerin është dy lloje. E para, prania e diturisë dhe do thot kaprimit të gjitha gjërave që kanë të bëjnë me të. Sikurse përmend Allahu Xhelal në Kur'an vazhdimisht se Allahu e din çdo lëvizje të çerpiqve dhe është me besimtar kudo që janë ata. Do thot me diturinë e tij dhe kaprimin e gjithë gjërave që kanë të bëjnë me të. Dhe e dyta është prani e Allahu Xhelal, prani e përkrahjes dhe ndihmës. Sikurse thot Allahu Xhelal, "Wa inna Allaha la ma'al muhsinin." Allahu është me ata që bëjnë mirë. Allahu është me ata që janë të devotshëm e kështu me radhë. Pra në këtë rast Allahu Xhelal është me njerëzit i pranishëm me të afër tyre, i përkrah dhe i ndihmon ata. Kjo afërsi e Allahu Xhelal me njeriu është në dy momente shumë i theksuar. Atëherë kur njeriu i lutet atij, ai është afër tij, dhe atëherë kur ai i përulet atij, ai është afër tij. Siç thot Allahu Xhelal në Kur'an, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa li'minu bi la'allahum yarshudun." Dhe kur të pyesin ti o Muhammed, robt e mi për mua, jam afër tyre. Jam afër tyre, andaj let me përgjigjen mua, let besojnë në mua nëse dojnë tjenë të udhëzuar në rrugën e drejtë. Andaj ulemat e tefsirit thënë në tefsirin e këtij ajetit, Allahu Xhelal kur tha kur të pyesin robt e mi për mua, kur të pyesin robt e mi për mua, thuaj jam afër tyre. Nuk tha thuaj, po tha jam afër tyre. Thënë ulemat e tefsirit e shkurtoi tha për me tregu edhe me fjalë edhe me shprehje se është shumë afër besimtarëve kur ata i luten atij. Dhe e dyta, tham kur i përkulet njeriu Allahut, Allahu është afër tyre, siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Aqrabu ma yakunu al-'abdu min Allahi wa huwa sajidun." Njeriu më afër Allahut është kur është në sejdë, andaj le të bën sa më shumë dua në atë pozitë. Apo thot Allahu Xhelal në surën Al-Alaq, "Fasjud waqtarib." Bëni sejdë Allahut dhe afroju atij. Pra pozita më e afërt e njerëzit me Allahun është kur ai është në sejdë. Dhe pozita më e afërt e njerëzit gjatë komunikimit me Allahun është kur ai i lutet Allahut subhanahu wa taala. Pra shikoni, do të thotë njeriu kur ka turp të vërtet kafshë Allahut e ndin praninë e tij, me diturinë e tij dhe me përkrahjen e ndihmën e tij. Dhe kështu ka ndodhur vazhdimisht me besimtarët. Të gjithë ata kur janë mbështetur në Allahun, i kanë zbatuar urdhat e Allahut, janë larguar pendaresave të Allahut, edhe kanë pasur turp të vërtet kafshë Allahut, e kanë di përkrahjen e ndihmën e Allahut dhe lehtësimin e jetës së tyre. Secili prej neve në jetën e tij e ka vërejt këtë gjë se si Allahu e ka ndihmuar besimtarin në momentin kur ai u ka mbështetur atij dhe ka kërkuar ndihmën prej tij. Njeriu siç thot Imam Ibn Rajab al-Hanbaliu rahimahullahu ta'ala, duhet këtë frikë Allahu të shto, istahi min Allah ala qadri kurbihi mink wa khifi Allaha ala qadri kudretihi alejk. Ketur për Allahun aqë sa Allahu është afër teje. Pse njeriu turpnohet prej babës? Pse njeriu turpnohet prej profesorit? Pse njeriu turpnohet prej hoqës? Dikush ka me thonë, o hoqë, kjo ka qenë kaluar në zëtash, askush për askujt s'ka turp. Fatkesisht edhe kjo është e vërtet. Aman të kaluarën
ka pas një nivel të turpit tek njerëzit. Andaj njeriu ka pas turp prej babës, gruja ka pas turp prej burit, burat kanë pas turp prej grave të huja, njeri ka pas, nxënësi ka pas turp prej profesorit, arsimtarit, ka pas turp prej hoxhës. Edhe kanë qenë raste që edhe na i kemi arrit, kur shumë herë ka ndodhur që dikush ndoshta ka konsumuar duhan, ama nga turpi që ka pas prej babës së vet, prej turpit që ka pas prej babës së vet, kur se ka vesë duhanin para ti. Ose ndoshta ka konsumuar duhan se ka vesë duhanin para hoxhës nga turpi që ka pas prej ti. Apo ka pas një respekt dhe turp të veçantë prej profesorit arsimtarit për shkak të pozitës së tij dhe përfitimit që ka pas këy prej ti. Mirë po, baba, hoxha, arsimtari, ata mujnë me qenë me ty një orë, dy, po mujnë me mungue 5 orë edhe 10 orë. Andaj ata nuk janë vazhdimisht me ty. Ti nëse ke pas turp prej njeriut, për shkak të respektit dhe dashurisë që ke i pi ti, dhe ai nuk është vazhdimisht me ty, e çfarë turpi ke prej Allahut që ai është vazhdimisht me ty, edhe të mirat e Allahut janë shumë fish, jo shumë fish, prak pak rasin më të mëdha se të njeriut, të babës tanë, të hoxhës tanë, të arsimtarit tanë, e kështu me radhë. Andaj pse nuk turpnohesh prej ti? Për ka shkak, thot Imam Ibn Rajeb, rahimullahu ta'ala, ke turp prej Allahut, aq sa është afër Allahu pranë teje. Shikoni, turpnohu prej Allahut, aq sa e ke afër Allahun, dhe frigoju Allahut, aq sa ka fuqi Allahun ndaj teje. Shikoni njerëzit sot, sa frigohen pushtetit, i frigohen policisë, e tani me problemin e qarkullimit veturave dhe problemin e do të trafikut, zakonisht njerëzit kujdesen ku e parkojnë veturën. Pse? Se vjen dënimi, edhe ka frikë, edhe kujdeset mos ta parkon veturën në vend gabuar, se vjen dënimi, edhe normalisht duhet ta pagon dënimin. Pra ka frikë, po fuqia e tij sa është e madhe, është e kufizuar. Ai është njeriu si ti, edhe shteti që ka dhënë fuqinë gjithashtu është e kufizuar, s'ka drejt me kalu për te kufive që ka caktuar shteti, pushtetit të ti. Mirë po, shumit që njëzve kanë frikë për tyre. Një pakis që bëjt kontraband, nuk kanë frikë për policisë dhe ligjit dhe shtetit, dhe ata e vazhdojnë me avazin e tyre. Ama shumica e respektojnë ligjin dhe i frigohen atyre. Po mundësit e tyre në kufizume, a thua val, sa na kemi frikë Allahut, kur e dim se qelli dhe toka dhe qa ka mes tyre është dorën Allahut Dhul-Gjelal. Kur e dim se nuk ka nevojë Allahu as për ushtri, as për polici, për me qunë vend urdin e ti. Kur e dim në të gjithë, se mjafton për Allahun të të bëhu dhe ajo do të bëhet. Mirë po, na nuk e kuptojmë madhnin e Allahu Dhul-Gjelal. Andaj edhe nuk kemi tur për ti, as frikë për ti. Për këtë shkak Allahu Dhul-Gjelal të njerëzve, ma lekum la tërgjune lillahi ve kara, ve kat khalakum atwara, që është puna juaj, që nuk e madhnoni, nuk e respektoni Allahun aq sa meriton madhnia e tij. Andaj turpi, sikur sipas Imam Ibn Rajebit rahimullahu taala, na mëson që ti kemi turp prej Allahut aq sa e kemi afër atë dhe të frigohemi prej tij aq sa ka fuqi ai për mbi ne. Dhe kanë thonë disa ulema të muslimanëve të parë, kur të flasish, gjëre kujto se Allahu ndëgjon fjalët e tuja. Dhe kur të heshtesh, dije vazhdimisht se Allahu i shikon punët e tuja. Ma një men, të janë margaritar, që ne kanë lënë disponim, në përdorim pa pare, ulemat e mëhershëm të ki umetit, që na t'i lexojmë ato, t'i mësojmë ato, dhe t'i jetojmë si pas tyre. Pra vazhdimisht ke parasysh, kur të flasish, se Allahu i ndëgjon fjalët e tuja. Dhe kur heshtish, Allahu i shikon punët e tuja, andë kur s'mundesh me shpëtu prej ndëgjimit, shikimit, apo diturisë a Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe lidhe me këtë, na fletë Kur'ani adhimu shanë dhe thotë, wa lakat khalaknal insana wa na'lemu ma të wazvisu bihi nefsu, wa nahnu akrabu i lehi min hablil warid, ne kemi kriwa njerjun, dhe edim, atë që ishë pëshpërit shpirti mbrenda ti, për edhe atë që ndoshta shokjot më i ngushtë nuk e din, ndoshta gruaja jote me të cilin ti flet në shtrat nuk e din, Allahu Dhul Gjelal e din çdo gjë që përshpërit, pa e bo mendim, pa e thon shprehje, duke qenë fillim i një cytjeje në mendjen apo zemrën tënde, e din Allahu subhanahu wa taala, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, se na jemi më afër ti se sa damari
كريسور نشاف نتي إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قائد قد ملاشت تقول لنا الدياث نتماز نتي ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد تتلات جدفيار تأثوت أتا أتو إرجستوين ذك تجرى الله ضدنا الإبرتيل ذي كنترولون جداشتو الله سبحانه وتعالى قربانين أتي نيتن تون ثوت وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين برا جدجة شباني جلزين في قرآن شهثاني جدوه برا شهباني نأتا إدشميم برا إذا بيبت إفوغلا شندوشتا مندوني ساتو إيكين الله دو جلال إذا أتو الله يشف شفشن أتا سغرين ساتوميت شفشن توك أبن شيل شفشن مد بوغلا سغرين ساتوميت أبن مطمضا تجد أكتو كني برتبا të regjistruar në ditën kur dalin para Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu bujela thot am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. A thua vall ata llogarisin se nuk i ndëgjojmë fjalët e tyre dhe përshpëritjet e tyre sekrete, gjithsesi na ato i ndëgjojmë dhe pastaj me laçet tona ato i regjistrojmë. Pra njeriu du ta ketë parasysh se turpi i vërtet e bën njeriu të vetëdijshëm se është në mbikëqyrjen absolute të Allahut. E bën të vetëdijshëm se Allahu është afër tij. E bën të vetëdijshëm se Allahu është i pranishëm në jetën e tij, me diturinë e tij dhe përkrahjen e tij. Dhe se çdo që bën njeriu në jetën e tij nuk mundet me ikë kontrollit, regjistrimit të veprave të tij. Zoti na ruaj nëse bën gjuna edhe ndëshkimeve të tij. Në dynjë e mos flasim për atë që e pret njeriu ditën kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Pra, turpi i vërtet që e definoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka an tahfaz ar-ra'sa, të ruash kokën. Çka ka koka brenda saj? E ka mendjen, që është një vlerë e madhe të cilën ja ka dhënë Allahu xhelal njeriu. Dhe me të e dallojmë mbi të gjitha krijesat. Dhe kjo është kuptimi kur Allahu xhelal thotë laqad karamna al-bani adama, e kemi nderuar njeriu. Dhe kur thot laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, na e kemi krijuar njeriu në formën e përsosur, ja ka dhënë mendjen, begatin më të madhe me të cilën e kupton të vërtetën dhe të kotën, dhe të keqen, udhëzimin dhe devijimin, dëmin dhe dobin. Dhe për këtë shkak, pastaj përveç mendjes Allahu ka dhënë syt, ka dhënë vesh, ka dhënë hundën, ka dhënë gojën, pra shqisat e perceptimit i ka dhënë në kokë. Dhe pastaj motorin që i përpunon këto dhe analizon këto e kije dhe mendjen. Pra të gjitha gjërat elementare që dallojnë prej krijesave tjera dhe të japin statusin e të privilegjuarit në mes në krijesave tjera dhe të bëjnë halife të Zotit në tokë, i kenë në kokën tënde. Andaj duhesh të kujdesesh për këtë kokë dhe çka ka brenda. Kujdesesh për mendjen tënde, për syrin tënd, për veshin tënd, për gojën tënde, për gjuhën tënde, për nuhatin tënde dhe për ndëgjimin tënd. Nëse ti bëhesh për atyre besimtarëve që i ruan të gjitha këto pjesë të trupit tënd nga gjërat që janë haram, atëherë koka jote është e shëndosh. Dhe jo rastisht Allahu xhelal e ka bëu haram alkoolin, e ka bëu haram drogën, sepse ato ta marrin begatin e mendjes me të cilin Allahu ka begatuar të ka dallu të krijesave tjera. Syriat, që është një begati shumë e madhe, që kur e ki nuk ja din vlerën, kur ta merr Allahu e kërkon për atë se ne kthen pra pse Allah nuk ka sy, domethënë artificial që mundet ta zëvendëson syrin natyror, ti nuk ja din vlerën dhe e shfryzon shumë herë në gjëra që me të nuk është i kënaqur Allahu. O i nderuar i vëllah, e nderuara motër, sidomos ju që jeni të ri, kujdes shikimit tuaj. Kujdes kësaj begatie që ka dhënë Allahu. Shfryzojeni në gjëra me të cilat është i kënaqur Allahu dhe mos e shfryzoni në gjëra me të cilat i dhënohet Allahu subhanahu wa taala. Jemi dëshmitar se të këqijat, imoraliteti, lakurisia në ka sulmun të gjitha frontet. Edhe një iri dhe një ere ka vështirë të ullë shikimin e vetë, por le tjetë burnesh dhe le tjetë burë dhe të merë përsi për porosinë Allahu dhe gjelal të zbaton
كثت الله رجال وكل المؤمنين يغض من أبصارهم ويحفظ فروجهم ثوي بسم تار وتقول إن شكيم ذا تروي أرجانا تترى ذا فاسي كثت بقرات وكل المؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ذا ثوي بسم تار وتقول إن شكيم تترى ذا تروي أرجانا تترى برا بيغامير صلى الله عليه وسلم Në kam su që t'ullim shikimin Edhe i ka thonë Aliut radiallahu anhu Le ula leke u e thani e t'u alejk Nëse shikimi i pari i befasishëm Nuk shkruhet, nuk regjistrohet gjuna Dije se e dyjtë ka me t'u regjistrohet gjuna Edhe më katë Dhe kësy Që shpesherë në e shpizujem në haram Kena mundësi me e shpizu në gjera Për të fitu knasin e Allahut Dhe për të bo penges nga djegja Pezalmit e gjehenimit Siç ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aynani la tamassuhuma an-nar dysi nuk i djeg zjarmi xhenemit aynun batat tahrusu fi sabilillah wa aynun bakat min khashyatillah syri që tër natën nuk flen duke ruajtur interesin e muslimanëve duke ruajtur të mirat e muslimanëve duke ruajtur nderin e muslimanëve secili prej neve ka mundësi më bë kalorës e islamit Ka mundësi më u bo mbrojtës i islamit duke u mundu të mbron të mirat e islamit që afron këti popullet dhe këti vendit, duke u munduar që të përhapim këtë fe, edhe të e futesh në mesin e këre që ndoshta të kalon nata, duke lexu një shkrim, duke lexu një analizë, duke i dhënë përgjigje dikujt i cili e ka marrë guximin me shah islamin dhe muslimant, e ti e ke ndarë një kohë nga nata se të ditën i angazhum dhe mundohesh të lexosh dhe të analizosh e të japish përgjigje dashakëshive të islamit edhe kësy futet në mesin atyre syve që nuk i djek Allahu nga zjarmi i xhenemit sepse ke kaluar një pjesë të kohës sonë të gjumit në zgjim duke lexuar atë që thonë të tjerët për islamin dhe musliman apo duke u mundu të japish përgjigje atyre që flasin keq për islamin dhe musliman dhe e dyta wa aynun bakat min khashyatillah syri që qan për hir të Allahut dhe xhelal Andaj, fatkecisht neve zemat na janë ngurcu, zemat na janë bëtë ashpra, na janë bëtë vrashda, dhe nuk dikon në të fjallë Allahu dhul gjelal, e asë porosia për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Kemi nevojë të ndalemi, të vetmohemi, të mendojmë, të analizojmë, të logikojmë, dhe shojmë a thua valë, qka ndodhi me këto zemra tona, që ndëgjëm porosit e Allahu dhul gjelal, dhe këshillat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e përsëri këto zemra nuk lutojnë nga frika për Allahun xhelal kurse nga frika për Allahun dhe nga pesha dhe barra e fjalëve të Allahut çohen shkëmbit edhe bëhen pikë pesë kurse njeriu bëhet edhe më i vrasht edhe më i ashpër se shkëmbi që dridha të trishtohet nga madhnia e Allahut subhanahu wa taala gjithashtu kjo gjumë që është një copë mishi e vogël Mirë për fatkecisht, shërën e ka të madhë, duhet me rujt atë, se për nga meri sallallahu aleyhi sallem, në porosit që a dha Muadhi ibn Jebelit, radiallahu anhu, tha, emsik aleyke hadha, rudhe gjuhën, kape gjuhën, kujdesu për gjuhën, sepse është e vogël për shërën e ka të madhë, andë ke gjuhën që të ka dhënë Allahu si begati, shvizhe për të madhnu Allahun, për të lavdru Allahun, për të falendru Allahun, për të lartësuar Allahun, për të shprej dashurinë ndaj Allahut, për të shprej ndërimet tuaja ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për të thirrë njerëzit në fenë Allahut, për të dhënë këshilla të urta dhe këshilla të mira familjes tënde, falëfisit tan, koshive tu, kolegëve tu, shokëve tu e kështu me radhë. Mos thajë që kjo gjumë që është brenda kokës tënde të miret me gibet, të miret me bartin e fjalëve, të miret me sharrje, të miret me ofendime dhe nënçmime, sepse çdo gjë që ti e bën me këtë gjuhën tënde të regjistrohet mëkat nëse e shfryzon në mëkat dhe sevap nëse e shfryzon në sevap. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke ditë se është shumë vështirë, më kujdes për gjuhën, çka na tha? Fa men dhaman li ma bayna lihyehi wa ma bayna rijlihi dhamantu lahu jannah. Kush garanton atë që ka mes dy fëlqive, dhe atë që ka mes dy kambe i garantoj xhenetin. Pra, kush mundet me garantuar se kjo gjuhë që është mes dy fëlqive, edhe jo rastisht ulemat kanë thonë Jo rasisht Allahu dhul gjelal ja ka dhonë njeriu dy par dyrë gojës e ti, gjuhës e ti që mos tjetë mundësi me folë ven e pa ven ku duhet e ku s'duhet e shka duhet e shka s'duhet mirë po, afet njeriu është ma i zoti për të keqe i qelë
fëlqijat e tia, i qelë dhamët e ti edhe e qetë mafin e cila ndoshta ka mundësi me qenë sebeb për të zhytë në thellësit e gjehenemit 70 vjetë, sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhati Allah la yulqi laha balan yahwi biha 70 khalifan fi nar jahannam. Kamu si mendoj që njeriu me thon një fjalë me të cilën i dhën Allahu ngjëral, pa ia dhon ndonjë rëndësi të madhe, pa ia dhon ndonjë vlerësim të madh, e të bëhet sebeb zhytet thellë në xhenem 70 vjet të poshtë. Andaj gjuha është e vogël për ka rëndësinë e madhe, edhe e kundërta, një fjalë jota, një fjalë jotja, ndoshta një gjysmë fjalë jotja mund të bëhet sebeb për ta ecë punën përpara, për të përhapur të mirën mes njerëzve dhe për fitu rahmetin e Allahut dhul xhelal. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar vazhdimisht që të kujdesemi çka flasim dhe çka themi, duke treguar se vlera e fjalëve të mira është e madhe, se ka mundësi njeriu me gjysmë fjalë më bëse sebeb me mbyt dikën. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush e ndihmon dikën me vrot dikën me gjysmë fjalë, është mëkat më i madh sesa me eshem dhe me rënë qafën. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të treguar vlerën e fjalëve të mira ka thonë, kelimetani khafifetani fil lisan habibetani rahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Shikoni, me një fjalë të lehtë dhe të vogël çka fiton besimtari, dy fjalë të lehta në gjuhë, të dashura te Allahu, të rënda në peshore, fjalë subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Pra shumë veprimet tona që mund t'i bëjmë me gjuhë, ndoshta na nuk i japim rëndësi dhe vlerë, po bëhen sebeb me fituar rahmetin e Allahut dhe mu zhyt në xhenetin e Allahut dhul xhelal, siç ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ndoshta ndodh që njeriu e flet një fjalë me të cilën e kënaq Allahu dhul xhelal, pa i dhënë njerëzit të madh, e bëhet sebeb që kjo fjalë me mufut ai mbrenda 70 vjet në xhenet. Pra gjithashtu edhe goja si gojë duhet besimtari më kujdes për të në kuptimin se me qka e ushqen vetën e ti, nga e fiton pasurin e ti, me qka ngopet, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kullu gjesedin nebeta al haram, fennaru awla lehu, çdo trup që ushqehet me haram, ma shumë e meriton më djek në gjehenem se sa më uknaq me te. Andaj, fatkesisht një pjesë e madhe e muslimanve sot nuk kujdesen nga e fitojnë pasurin dhe kuj arzhin pasurin. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thon? Ka thon, la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati. Nuk do të lëvizin këmbët e njeriu ditën e kiametit derisa nuk pyetet për katë gjëra, mes tjera vërtet an malihi, ayna iktasaba wa fima anfaqahu, do të jep llogari për pasurinë e tij, ku e ka fituar dhe ku e ka harxhuar atë. Andaj kët gojë që të ka thon Allahu dhul xhelal mbushë me halal, mos lejo që të futet harami nga të gojë, se kjo gojë nuk ka mundësi më mshel pa e sosë rizkon tanë. Se dikush mendon se nuk muj me fitu me halal, se u shbo harami gjithka, e tash për me fitu pasuri duhet pak me përzi punën me haram, edhe e përzi në punën ti me haram, edhe mendon se nëse ai largohet nga harami i mshelet goja dhe si vjen rizku të goja e ti. Kjo nuk është e vërtet, kjo nuk është e sakt. Argumentet fetare dhe argumentet nga jetë e përdishme janë të shumta që tregojnë se shtetju Allahu dhe bënë se vejpën e punës tanë, vjen risku që të ka caktohu Allahu pa undërprejë dhe pa undalë aspak. Si ku që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin e ti, inna ruha al-Qudus nefethe thirui, anna nefse lën të mut, hatta të stekmila riska u ajelaha. Erdhë të Gjibril alaihi dhe më tha, se asë një shpirë s'ka për të vdekë, dhe isa nuk e plotëson riskun dhe nuk e plotëson e gjelin. Pa për dhe isa ki risk me hongër, ki me gjallë. Andaj thot pas të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wala yastati an ahadukum rizqahu fayatlubu biharam, mos mendon dikush se po i vonohet risku e të fillon ta kërkon me haram, fa inna ma inda allah la yunalu biharam, sepse ajo që është allah nuk ka mundësi mu fitu me haram. Andaj mos mendo se ti do të fitosh më shumë pasurinë nëse e përzin me haram, do ta fitosh vetëm atë që ta ka caktuar allahu subhanahu wa taala. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, law tawakkaltum ala allah haqqa tawakkul la rizqakum kama yarzuqu tayr tëkërgju khimasa wa të udu bitanëtën, po t'i mbështetjeshit Allahot me mbështetjet e vërtet, do t'ju furnizon të ashtu si ku si i furnizon shpenzët, dalin mëngjes bark zbrazur dhe kthehen në mbrëmje bark ngopur. Pra, risko është dorë të Allahot dhul xhelal, nuk është dorë në njerëzve, as pak në haramin, por ke frikë Allahot dhe fitoja me halal, sepse ushqimi me haram, bëhet sebeb me të largu për shumë ibadeteve, bëhet sebeb me qunë gjenem,
dhe bëhet sebeb me të largue pranimi i duave tuja, atë gjithë na kemi nevojë që Allahu më na e bëjë kabul duat e tona. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Rubbe rajulin ash'afa aghbar." Ka mundësi me ndodhë si njëri i pluhnosin i raskapitur, je mudu je dehi i lesema, i ngri durët ka qili me bo dua, dhe thot, ja Rab, o Zot, mu përgjith në këtë kërkesh që kam, në këtë nevoje që kam, mirë po pas e thot, wa mëk amu haram, wa mëshrebu haram, wa gudhje e bil haram, fa enna ju stegja beleh, atër është ushqi me haram, kapi haram, është ngop me haram, si ka mundësi që Allah mu përgjith lutis e ti. Për këtë shkak, ruaj gojën tonë dhe mundo me fut nga gojët e vetëm halalin, dhe mës të jo mu fut nga goja jot harami. Fatkesish njemi dëshmitar të shumë rasteve të përdishme në familjen e afërt, në familjen e lartë, e mës lasin ma gjërë ku njerëzit të ushqejen me haram, konsumojnë haram. Fatkesish dhe na rrim indiferent, nuk intervenojmë, nuk reagojmë. Çka kemi ndorë na me vonë? Na kemi ndorë me thonë fjallin e mirë, me thonë këshillën e mirë, me bo dua për te o Allah largoj nga këj haram, qoftë pije apo ushqim apo pasuri haram. Andaj duhet mundohemi që gjithna të ruhemi pije haramit për fitue bereqetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu prej porosive që na vinë nga këj hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ruaje barkun dhe çka ka mbrena. Ulemat ku e kanë komentu këtë pjesë hadith kanë thonë barku dhe gjërat që kanë të bëjnë me barkun, aty është edhe zemra, aty janë edhe organet e tij gjinitale e kështu me radh. Andaj njeriu ka nevojë që, sikur sa thënë ulemat, e pyetyre imam i madh Ibn Kayyim rahimullahu taala, që njeriu duhet të largohet prej gjërave tepër, prej ushqimit të tepruar, prej përzierjes me njerëz të tepruar, prej të folurit të tepruar, prej shikimit të tepruar, sepse çdo gjë e tepruar i bën dëm. Andaj përzierja e tepruar me njerëz largon prej obligimeve dhe ibadeteve tuaja. Ushqimi i tepruar ta ngacmon dhe shton epshin dhe pastaj bëhet sebeb me shku në haram e kështu me radhë. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson, sikur të thamë më herët, të ushqemi me halal, po të ushqemi aq sa nuk na bën dëm ushqimi. Andaj thot Allahu dhe në Kur'an: "Kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin." Hani dhe pini dhe mos e tepruani se Allahu nuk i don ata që e tepruajnë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Yakfi li adam luqaymatun yuqimna sulbah." I mjafton njeriu disa kafshata me të cilën e mban shpirtin gjallë, fe in kana wala but, e nëse don patjetër me shtue me hangër më shumë, fe thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li tanaffusihi, atëra ta ndan lukin tre pjesë, një pjesë për ushqimin e tij, një pjesë për pijen e tij dhe një pjesë për frymarrjen e tij. Pra shikoni këto udhëzime kuranore dhe këto udhëzime të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sa na ndihmojnë për me pas vitalitetin e shëndetit ton. Na gjithë sot edhe është bërë kjo smundje bashkohore, obeziteti, do thot peshën mbi pesha, pesha e tepruar tek njerëzit për shkak të mungesës së punës fizike. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson që të kujdesim në ushqimin ton për mos ta tepruar, që me të ta ruajmë shëndetin ton e para, e dyta do thot me mungesën e ushqimit e ruajmë veten nga mos forcimi i epshit ton, se njeriu me ushqimin e tepruar e ngacmon dhe e forcon epshin e tij, e kur ti ngacmon dhe i forcohet epshi, ajo e çon ka harami dhe gjërat e ndaluara. Gjithashtu tham se brenda barkut të tij, mbi barkun e tij është zemra që është mbreti i organeve dhe gjymtyrëve të njeriu. Thot Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu: "Ashtu sikur se çdo vend ka mbretin e vet dhe mbreti ka ushtrinë e vet, edhe trupi e ka mbretin e vet dhe ushtrinë e vet. Mbreti i trupit është zemra, e organet gjymtyrë të tjera janë ushtarët e tij. Nëse mbreti është i shëndosh, nëse mbreti është i drejtë, nëse mbreti është i mirë, edhe ushtria e tij është e shëndosh, është e drejtë edhe e mirë. Nëse mbreti është i semur, nëse mbreti është i shtrembët, nëse mbreti është i keq, edhe ushtria e tij janë të shtrembër, janë të këqija dhe janë të dëmshme." Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna fil jasadi mudghah, idha saluhat saluha sa'irul jasad, wa idha fasada fasada sa'irul jasad, ala wahiya al-qalb." Me të vërtetë në trupin njeriu ka një copë mishi, që nëse ajo është e shëndosh, i tërë trupi i tij është e shëndosh, dhe nëse ajo është e semur, i tërë trupi është i semur, ajo është zemra. Pra gjithashtu muslimani duhet kujdeset për këtë zemrën e tij, ta mbush me detyritë të dobishme, ta mbush me ibadetet e sakta, ta mbush me gjëra
për të cilëve ka hajrë dunja edhe në ahiret, dhe mos lejon që të bën zemrën depo të gjunave, të gabimeve, të besimeve të kota edhe gjërave të këqija. Imam Ibn Tejmia rahimullahu ta'ala, duke qilu në zansin e ti imamin e madh Ibn Kajimin rahimullahu ta'ala, i thotë, mos e bën zemrën tane sikur se syngjeri të thith të gjitha gjërat të dobishme dhe pa dobishme që janë në enë, për bën e zemrën tane sikur se gjami, qelqi që i shef pas gjamit gjërat e fliqura, dëmshme, dhe nuk lejon të deportojnë ato të këti. Pra se cili për neve ka nevojt kujdeset për zemrën e ti, se zemrën e ti ka mundësi me qenë e shëndosh, me iman dhe veprat mira, ka mundësi me qenë e semur, me iman dhe gjunaha, dhe ka mundësi me qenë e vdekur, me kufur dhe gjunaha. Për këtë shkak, shpesh kontrolloj e zemrën tone, ashtu si kurse mjekët në thëjnë, edhe këshillat e përgjithshme na tregojnë se njeriu her pas here, vit pas viti është mirë me bë kontroll kardiologjik e zemrës së tij, për të pasur se si funksionon, a e ka në nivel të duhur. Aq më shpesh duhet kontrolloj zemrën tonë, kuptimin imanor, çojë se brenda saj a ka iman, a s'ka iman. Brenda saj a ka ibadet, a s'ka ibadete. Brenda saj a ka gjunah, a s'ka gjunahe. Brenda saj a ka vese apo nuk ka vese. Pra zemra jon është gjymtyra, është gjëra kryesore për cilën duhet kujdesemi, se aty qëndron imani. Aty qëndron imani, dhe pesaj niset e mira dhe pesaj niset e keqa. Gjithashtu kemi nevojë ta dim se nëse ushqejm imanin dhe kemi të shëndosh, ajo na bën dobi në dunjë dhe na bën dobi ditën kur dalim para Allahut xhelal, sikurse thot Allahu subhanahu wa taala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. A dit kur dalim para Allahut nuk bën dobi pasuria e as familja e vladët, a dit bën dobi vetëm zemra shëndosh që ka ardhur me besim në Allahun xhelal dhe me vepra të mira. Gjithashtu brenda barkut është edhe organet gjinitale që fatkeqësisht shpeshherë bëhen sebeb për të fituar njeriu xhehenemin dunjo, e mos flasim për xhehenemin që i vjen ditën kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Andaj kemi nevojë të rritë dhe treja, sidomos kur e kanë epshin në nivelin më të lartë, kur epshi dominon edhe mendjen e tyre, kanë frikë Allahun xhelal dhe të largohen nga gjunaji i organeve gjenitale dhe të ruajnë derën e tyre dhe të mbrojnë moralin e tyre. Andaj Allahu dhu gjelal thot, ja ju kullil mumini ja gudhu min apsari vë jahfa dhu furujom, thua ju besimtarve të ulin shikimin dhe të ruajnë organet e tyre, dhe thot gjithashtu për besimtarët le të ulin shikimin dhe të ruajnë organet e tyre. Dhe pas të e thot Allahu dhu gjelal qatë efre hal mu'minun e ledhine hun fi salatin khashion, kanë korë sukses dhe kanë fituar besimtarët ata që kur falen, falen me për ulje. Dhe pas të e vazhën e dhe dhe ata që organet të tyre i ruajn nga rënja me to në harame, në gjera që me to fitojnë idhimin Allahu subhanahu wa taala. Nderi është një pasuri e madhe, është një vlerë e çmueshme që duhet na të gjithë, sidomos në rini ta kultivojmë, kujdesemi për të. Ndoshta është më vështirë, pa aq sa më vështirë është, aq më shumë sabër duhet me bë, dhe aq sa më shumë sabër bëjmë, aq më shumë shpërblemi për Allahu dhul xhelal. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sebatun yudhilluhumullahu tahta dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Shtat kategori njerëzish e shtin Allahu në hijen e tij, a di që s'ka hije tjetër veç hijes së tij. Mes tjera përmend rrezulun da'atu imra'atun dhata mansabin wa jamal, dhe njeriu të cilin e thret një grua e bukur dhe me pasuri për të bërë flagrancë, për të bërë gjuna, e ai thot inni akhafu Allahu rabbil alamin, jo se un kam frikë Allahun zotin e botrave. E kemi shembull në tregimin më të bukur me vet deklaratat e Allahut dhul xhelal, shembull në Jusufit alayhis salam, të cilit ju dha mundësia me bë gabimin dhe gjunahin me një grua të mbretit të pushtetshme dhe të bukur dhe me pasuri, por ai tha me adh Allah, tha Allahu më ruajt, unë nuk e bëj këtë gjuna dhe nuk bie në këtë gracë. Pra kemi shembuj të shumë besimtarë të devotshëm, duhet të largohemi prej këtyre gjunave dhe të ruajmë këto gjëra që i kemi për të fituar kënaqësinë e Allahut xhelal dhe për të mbrojtur prej shumë dënime në dynjë. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fol për zinën dhe ka thonë ma dhahara fi qaumin fahishatu qat illa dhahara fihim al-amrad allati lan takun fi aslafihim. Gjallëçi përhapet zinaja me një popull, shfaqen smundje që s'kan qenë të njohur në popullit para nesh. Edhe ne jemi dëshmitar të kësaj, se me përhapjen e zinas dhe me shkeljen normave morale dhe me shkeljen e nderit dhe me dhënjen pas imoralitetit,
janë shfaq gjuna, janë shfaq sëmundje që s'kan qenë të njohura më herët tek popujt e ndryshëm, dhe na këtë e shohim edhe e dëshmojmë. Andaj kemi nevojë të flasim për nderin, edhe për moralin, edhe vazhdimisht të flasim të rirë dhe të rerë, që të kenë frikë Allahun dhu gjelal, e të largohen prej këtyre ngacmimeve të efshit, e të jipen pas ibadetit, e të jipen pas veprave të mira, e të jipen pas studimit dhe shkollimit, e të angazhohen me gjëra që mos lejojnë që efshit të ngacmohet tek ata, e të binë në gjuna edhe të binë në flangrac. Pra, gjithashtu, prej porosive të këtij hadithit është që mos mashtrohemi me këtë dynjë. Jeta e kësaj dynjoje është mashtruese. Mirat e kësaj bote, secili prej neve i lakmon, por duhet me ditë kufinin ku e kemi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se vrapimi pas kësaj dynjoje është vrapimi pas vegimit. Kur të mrish aty ku ke menduar se ja ke arrit qëllimin, ke pas se ke arrit kërkon. Andaj gjithashtu na tregon se njeriu kur në ngopet me këtë dynjë, sado që të ketë për kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Law kana li ibn Adam wadiyan min adh-dhahab latamanna ath-thalith wa la yamlau fahu illa at-turab." Me kon se njeriu e ka një lugin me ari, kishte me pas qef me pas dy. E me pas dy kishte pas qef me pas tre. E se ambush gojen asgjë tjetër vetë dheu. Veç ku timi në vorr atë kena me thon boll, sa jemi gjallë vazhdimisht kena me dasht, vazhdimisht kena me lakmu, vazhdimisht kena me vrapu. Po kur nuk mjaftohemi me dynjon, andaj mundohet të jesh i matur me dynjon, të kesh nga dynjoja as sa ke nevojë për të, as sa duhet, mos lakmo më shumë se kjo. Kështu na thon Allahu dhu xhelal dhe na thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e përshkuan Allahu dynjon dhe thot: "Wadrib lahum mathal hayatid dunya kama anzalnahu min as-sama' fahtalata bihi nabatu al-ardi fa'asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira." Mos u mashtro me dynjon, se shembulli i kësaj jete të dynjas është sikur se shiu që zbret nga qielli e pastaj përzihet me tokën dhe dalin bereqetet e Allahut me lejen e Allahut xhallahu. Mirë për tamam që qohen në kom edhe fillojnë të pjekën, vjen një erë, një fortun dhe i shemë dhe i shkatron të gjitha ato. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, se Allahu ka forcën me bëjë çka don ai. Andaj ti tamam kur mendon se ke arrit dikun, vjen caktimi i Allahut ta shem kët at perandori të pasurisë që ti e ke bën, për asçka mos u mashtro me këtë dynjë. Sikur thotë Allahu kan wala yaghurrunkum alhayatud dunya wala yaghurrunkum billahi alghurur, mos u mashtro juve jeta kësaj bote dhe mos u mashtro juve shejtani. Pra duhet të mundohemi që të jetojmë në këtë dynjë dhe të kemi presaj asa na duhet në të, dhe të punojmë për ahiret asa kemi pas nevojë na për veprat e mira në ahiret. Shikoni, nevojat e dynjës janë shumë më shumë se sa obligime që kemi kashi Allahu subhanahu wa taala për me fitu xhenetin, për të cilin Allahu dhu xhelal në hadithin kutsi ka thonë: "Adetu li ibadi salihina ma la ayn ra'at wa la udhun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar." Kam përgatitur për atë emir të sinqert, atë që syri se ka pa, veshë se ka ndëgju, atë që ka mujtë të fantazon zemrë e njëriut dhe njëherë. Pra, do vëtë ti mashtosh me këtë dunjo dhe përsëri, maksimumin e asaj që arin është vuajtje, është telash, është vështirësi, është trishtim, është vetmim. Andaj, medin deklaratet e njerëzve me famë, njerëzve me pasuri, as kush për tyve nuk thot që jam i lumtur, as kush për tyve nuk thot që jam i knaqën. Kur se nanën tjetër e gjen një besimtar të devotshëm, një kasoll të tij, e bën me prej çelpiçi, mirë po njeh Allahun dhu xhelal. E beson Allahun dhu xhelal, e adhuron Allahun dhu xhelal. Ka është pajis me vlerat dhe virtytet morale që ka mësuar Islami, e gjen të kënaqur, e gjen të qetë, e gjen të lumtur, e gjen të rahatshëm, sepse imani dhe veprat e mira i japin knaqësi dhe lumturi besimtarit në këtë dunjë. Siç ka thënë Allahu dhu xhelal: "Men amila salihan min dhikrin aw untha wa huwa mu'minun falnuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kush do të bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër, dhe është besimtar, ka për të jetuar jetë të kënaqshme në dunjë, dhe atë do ta shpërblej në ahiret shumë më mirë se sa që i ka bëu punët e tij në dunjë. Dhe gjithashtu ta dim atë që na ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se nëse largohemi prej ndonjë të mirë të dunjës për hir të Allahut, Allahu na kompenzon me gjëra më të mira në dunjë edhe në ahiret. Mjafton që shpërblimi për të gjitha veprimet tona, ato të mira që i bëjmë dhe të këqija që largohemi prej tyre, është xheneti i Allahu subhanahu wa taala. Pra, kështu e rumbullaksojmë prapërsisht porositë e mëdha që na jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, kur thotë: "Istahyu min Allahi haqqa al-haya." Keni turp të vërtet për Allahu dhu xhelal, i thanë sahabët: "Inna lanastahyu, alhamdulillah."
na kemi top dhe për këtë e falëndojmë Allahun dhelal i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam lejse dhak nuk është kjo ajo që synoj por frika e vërtet për turpi i vërtet për Allahun dhelal është truajm kokën dhe çka mbrenda truajm barkun dhe çka mbrenda dhe kujtojm vdekjen dhe shkatrimin që është një pikë që harova ta përmendi dhe të braktisin të rritë e dunjas për të pas tërp të vërtet për Allahot subhane wa tala dhe vdekja është fundi i të gjithë njerëzve vdekja dhe shkatrimi i trupit ton në varë është porosia dhe mësimi më i madh që du të marim andaj kudo që arim çfarë do fame që ka çfarë do pushtetje që ka çfarë do pasurie që ka vdekja ka me kaplu atë sepse po të mos vdiste njeriu pse është i mirë që kishin me vdek pejgambert, po të mos vdiste njeriu pse ka pushtet që kishin me vdek faraonët, po të mos vdiste njeriu pse ka pasuri që kishin me vdek miliarderat, po të mos vdiste njeriu pse ka dituri që kishin me vdek mjekët, po kam vdek pejgambert, kam vdek faraonët, kam vdek miliarderat, kam vdek mjekët, kena me vdek të gjithë na e kena me dar para Allahu dhe Jelal edhe vetëm që ajo që kam e nabo dobi kam e qenë zemrë shëndosh dhe vepat e mira andaj ta shfrytëzojmë jetën dunjo për të bo vepat mira për të fitu kënaqësinë Allahu dhe Jelal për të fitu jetën lumëtën në dunjo dhe shpëtimin nga Allahu ditën kur dalin para ti e lutim Allahu dhe Jelal na stëris me këtë vlerë të madhe me turpin e vërtet për Allahu dhe Jelal edhe të ndim afërsinë Allahu dhe panin e ti në jetën tonë dhe të lutemi atij dhe ta madhrojmë atë dhe ta adhurojmë atë. Elusim Allahun na e fejë dhe bereqet dunjën në ahiret, në ditën e ditës bishme dhe vepra të mira, na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra. Allahu ju shpërblet për momentin, ju dhash mira dhe bereqete dhe na mundsoft të gjithëve ashtu, sikur se jemi bashkuar në këtë xhami në shtëpinë e Allahut, të bashkohemi në xhenetin e tij. Zoti ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.